Fjalim tani është radha e Zotit Balla, kreut grupit parlamentar të Partisë Socialiste që ka fjalën. Duke filluar një etapë 3 tonë në marrëdhënien me shoqërinë shqiptare. Deri më sot, kongreset e partive konsideroshin si një çështje e mbyllur e brëndshme, punë brëndshme partie, ndërsa sot kongresi ynë në pjesën e tij të parë ishte i qytetarëve, i fermerëve, i pensionistëve, i studentëve, i bizneseve të vogla, i gjithë shqiptarëve. Përgëzime të gjithë organizatorëve, paneleve, mirënjohje gjithë atyre që morën pjesë në debate, diskutime, kritika, shqetësime, vërejtje, propozime, dhe duhet ju them që asgjë nuk mbeti pa u dëgjuar, pa u mbajtur shnim, e për të patur më shumë vëmendje në vim. Kongresi në fakt erdhi në përmbyllje të këshillimit kombëtar, i cili shënoi dhe përfshirjen e parë dhe më të madhe të drejtë për drejtë të qytetarëve në politikë bërje në këto 30 vite. Pjesëmarrja e shqiptarëve ishte rezultati më i madh dhe më pozitiv i këshillimit, ku më shumë se 500.000 qytetarë kanë dhënë përgjigje atyre. Ky është një proces që duhet të kthehet tashmë në traditë, do të jetë një proces që ngrenë një nivel tjetër marrëdhëniet politike në Shqipëri, nivelin qytetar në marrëdhëniet e qytetarëve me politikën. Për mua si kryetari i grupit, t'ju them drejtën, ndihem i qetë sepse në asnjë prej nismave nuk kërkohet ndryshim kushtetuese, kështu që nuk do më duhet kërkoj 94 vota në kuvend. Por pas këtij procesi, detyra e qeverisë është që t'u japim mbrapsht atë që meritojmë për kushtimin ton dhe opinionet e tyre të kthehen sa më parë në politika konkrete zbatimi. Jam ndjerë i supervizuar në disa prej pyetjeve, në fakt, po njërën prej tyre duhet ta veçoj. Ishte çështja ose pyetja që lidhej me rrugën europiane të Shqipërisë dhe ndërlidhja e këtij procesi për fillimin e bisedimeve për antarësim me Maqedoninë e Veriut. Shqiptarët janë një shumicë, kanë dhënë një përgjigje më shumë se 2/3 shumë pozitive në ndërlidhjen e këtij procesi dhe në fakt duhet ta themi, ne do të jemi shumë krenarë që kemi një popull që mbështet në përqindjen më të lartë në Ballkanin Perëndimor rrugën europiane, atë të antarësimit në Bashkimin Evropian. Dhe duhet ta them që konteksti i ri gjeopolitik pas agresionit rus kundër Ukrainës kërkon një zgjim të Bashkimit Evropian nga përgjumja e të zgjatur e zgjerimit me vendet e Ballkanit Perëndimor. Pothuajse 20 vite vitin tjetër nga samiti i Selanikut, Bashkimi Evropian duhet i kthejë këtij procesi besimin. Ne nuk e humbim besimin sepse reformat që kemi ndërmarrë dhe po i ndërmarrim i shërben Shqipërisë dhe qytetarëve shqiptar. Shqipëria po ecën drejtimin e duhur, padyshim mbetet përpara një rrugë e gjatë që Shqipëria të shëndrohet një vend antar të Bashkimit Evropian me drejta të plota. Pyetja që shtrohet është, mirë, dakord, po ne, secili prej nesh, ku e sheh rolin dhe detyrën e vet në këtë proces? Në përmirësimin dhe përshpëtimin e ecjes në këtë drejtim. Si kryetar i grupit në kuvend të Shqipërisë, do doja të thoja 5 gjëra të rëndësishme që unë besoj që secili prej nesh, antarëve të grupit parlamentar, po çdo socialist i mendon se duhet të kemi të konsiderojmë si sfida. E para është sfida jonë e lidhet që lidhet me procesin legislativ, i cili kërkon tashmë një ndryshim rregjësor që koha dhe qytetarët presin prej nesh. Them koha sepse tashmë e kemi kuptuar se çfarë duhet ndryshojmë. Dhe them po koha do t'rregoj se qytetarët nuk do t'na e falin nëse nuk e ndryshojmë tani. Them qytetarët sepse ata duket sikur e kanë humbur në fakt interesin për çfarë bëhet në parlament apo magnetizimin për të përfshirë në këtë proces, ndërsa këshillimi kombëtar ishte prova më e mirë dhe e kundërta e dëshirës së pamatshme të qytetarëve për të përfshirë dhe për të shprehur. Dua të them se sot ne duhet ndërmarrim kuvendin e Shqipërisë, shpresoj bashkë me opozitën, një reformë thellë në përfshirjen e qytetarëve në procesin legislativ. Përfaqësimi është proces dhe për këtë ai nuk mund të realizohet vetëm në momentin që kemi zgjedhjet. Ne komunikojmë vetëm muajin e zgjedhjeve. Ne duhet të komunikojmë me zgjedhësit gjatë gjithë 4 vjeçarit. Hapja reale e kuvendit për publikun në të gjitha format e saj është e domosdoshme. Për këtë qëllim duhet të angazhohemi për të marrë një sër masash ndër veprimi me publikun. Pjesëmarrja në veprimtarinë e kuvendit sjell publikun më pranë përfaqësuesve të tyre, krijon mundësinë që ata të adresojnë probleme, të ofrojnë zgjidhje.
Zhvillimi i teknologjisë si informacionit ka mekanizmat e vet. Tashmë, zgjidhje për t'i ofruar mundësinë publikut qytetarëve që të qëndrohen në pjesëmarrës aktiv në zhvillimin e komunitetit ku bëjnë pjesë dhe ofrues përmirësimit të politikave në shërbim tyre. Jemi ndërgjeshëm se vetëm kaq nuk mjafton për të bërë të mundur rritjen e pjesëmarrjes qytetarëve në procesin ligjbërës. Pasi mbi të gjitha, ky proces është i vazhdueshëm dhe kërkon vullnet dhe ne e kemi vullnetin për të ndryshuar qasjen. Në fakt kjo është një sfidë më shumë e gjerë se kaq dhe nuk është minutazhi i përcaktuar në këtë kongres për të folur për të. Sepse ajo duhet trajtuar në fakt edhe një kuadër, një reforme më thellë politike që mund përmirësoj apo duhet ndryshoj rrejtësisht shumë aspekte. Sfida jonë e dytë është e vjetër, shumë e vjetër, ende e pazgjedhur. Është marrëdhënia e të zgjedhurve me zgjedhësit që ka nevojë të rregullohet një herë e përgjithmonë. Si marrëdhënie e detyrueshme, jo një herë në 4 vjet, por si një llogaridhënie në njërin krah, por edhe si pjesëmarrje nga qytetarët krahun tjetër. Dhe kjo natyrshëm kërkon dhe një rikonceptim, do ta quaj unë, por dhe fuqizim të rolit deputetëve si ndërlidhësit mes qytetarëve, komunitetit dhe qeverisjes. Sfida jonë e tretë është marrëdhënia me kundërshtarët politik. Fakt, kolegët parafolës prekën disa prej këtyre aspekteve që lidhen me marrëdhënien me opozitën. Unë duhet ndalim si fillim në dy çështje dhe pastaj duhet them dhe kush është qasja jonë. E para, opozita në Shqipëri dhe këtu i referohen Partisë Demokratike është një situatë të e vështirë. Ne, kurse si, nuk duhet ta shohim këtë gjendje dëshpëruese të opozitës si një avantazh. Dhe ju sugjeroj gjithve që ta shohim të gjithë si një kurth, ku ne mund të rrëshqasim e të bijem brenda nëse do ndiheshim komod dhe të qetë, sepse përballë kemi një kundërshtar të shkatëruar. Dhe do ta them që sot ne do ta fitojmë mandatin ton të katërt, jo sepse kemi kundërshtarin e dobët, por sepse do ta meritojmë plotësisht mandatin e katërt në vitin 2025. Çështja e dytë që kam dhe do të jem shumë më shkurt, isha përgatitur të flisja shumë më gjatë, por në fakt Elisa mori një pjesë saj, ka të bëjë me një doguri të re që po ndeshim brenda opozitës, që po vjen në formën e një anti-amerikanizmi. Është e zymë të konstatosh sulmet e përsëritur dhe për herë më të pamoralshme çdo ditë më shumë ndaj sekretarit të shtetit, ndaj ambasadës amerikane në Tiranë, që bëhen nga një pjesë e kalbur e politikës shqiptare, madje edhe kalemxhin, të porositur, që për fat keq, edhe për fajin ton, ende paguhen me paratë e korrupsionit pa hetuar për rrëdhi edhe për rrëdhor të pandëshkuar, korrupsionit të qeverive Sali Berishës. Dhe ky zhvillim i ri shënon një regres historik, por për fat mirë nuk përfaqëson në asnjë sondazh serioz as vullnetin e popullit shqiptar në tërësi, dhe në fakt as shumicën e vullnetit të popullit opozitar në veçanti. Prej shtatorit 2021, ne kemi tashmë një qasje tërësisht re, vazhdojmë të kemi një komunikim dhe një dialog, do të thonë konstruktiv, me të treja grupet parlamentare në Kuvendin e Shqipërisë. Dhe procesi zgjedhjes presidentit të Republikës, në cilin Kuvendi i Shqipërisë do të investohet gjatë javëve të ardhshme, do reflektoj këtë qasje tonë të gatishmërisë për dialog me të tre grupet parlamentare të opozitës. Krasti procesi dhe që lidhet me sfidën e parë, atë të përmirësimit procesit ligjvënës, Kuvendi duhet të përmbush edhe detyrimet që i takojnë nën prizmin e vendimeve të gjykatës kushtetuese apo gjedhjeve të vete, duke miratuar së shpejti në Kuvendin e Shqipërisë edhe ligjin për institucionin e presidentit të Republikës. Ne do të japim Shqipërisë si president normal dhe krejtësisht të ndryshëm nga Ilir Meta, por ligji i ri për presidentin është tashmë i domosdoshëm për të rregulluar funksionimin normal të këtij institucioni. Dhe këtu dua t'i kujtoj kryeministrit dhe qeverisë që të mos tavononi më edhe një ligj për ekligjin për medalje, titujt, dekoratat, sepse di që është bërë një punë e madhe dhe besoj që duhet jetë gati, sepse themi drejtën presidentin që po ikën e ka shpërdoruar aq shumë të kompetenca që edhe ai vetë nuk e di se sa dekorata, sa tituj, sa medalje ka dhënë dhe duhen legalizuar gjitha ato me një ligj që duhet ta sjellim kuvend. E katërta është sfida e marrëdhënieve të Kuvendit të Shqipërisë dhe e deputetëve
të kuvendit Shqipëris me shqiptarët që jetojnë në trojet etnike dhe me shqiptarët që jetojnë në diaspor. Ne kemi nisur prej shtatorit në fakt një etap tre në marrëdhëniet mes kuvendit Shqipëris dhe kuvendit Kosovës, e cila do të konkretizohet edhe më tej. Paneli sotëm për rajonin ishte një hap tjetër i rëndësisë dhe vëmendjes, së veçantë që Partia Socialiste i akordon marrëdhënieve me partitë politike shqiptare pas një dallim. Deputetët e grupit parlamentar duhet të rrisin kontaktin dhe forcën e përfaqësimit me zgjedhësit e tyre që jetojnë, punojnë, studiojnë jashtë territorit të Shqipërisë. Dhe në fund, sfida jonë e pestë. Ajo që për mua është shumë e rëndësishme, e cila ka të bëjë me rolin e deputetëve brenda strukturës së partisë sonë. Motra dhe vëllezër, ky mandat i tretë na imponon më shumë besnikëri ndaj atyre që na votuan. Ata s'duan harruar për asnjë çast. Ne sapo e kaluam një test zgjedhor në 6 mars, ku dha rezultat i shkëlqyer, duhet lexuar me vëmendje nga gjithë. Na duhet më shumë koordinim dhe bashkëveprim mes qeverisë, grupit parlamentar, Partisë Socialiste në çdo nivel, me kryetarët e bashkive dhe këshilltarët bashkiak. Sa kohë, them drejtën, do vazhdoj të jem në politikë dhe sa herë që të flas në kongresin e partisë, do e rrethem e stërthem. Partia është baza e këtij procesi. Ura lidhse e grupit Rovshti edhe partia. Ura lidhse e grupit parlamentar, e qeverisë, e pushtetit vendor me njerëzit. Në territor na duhet një parti e fortë, shumë e fortë madje, jo një parti e dobët, që vendos para përgjegjësisë të zgjedhurit në të dyja nivelet. Sepse kjo është garancia e vetme e mos harresës për asnjë ditë prej nesh këtu lart, të atyre atje poshtë, në hartën e Shqipërisë reale, halleve, problemeve, shpresave, përçmërive. Mos harroni se si sot një vit kemi zgjedhjet vendore të vitit 2023. Dhe përballë do të kemi përsëri të njëjtën aleancë politikanësh që politikën e duan si mjet për interesat e tyre, jo për interesat e Shqipërisë. Aleanca jone vetme mbeten shqiptarët e thjeshtë të zakonshëm. Shumica e shqiptarëve duan siguri, përkujdesje, zhvillim. Prandaj ata zgjidhin Partinë Socialiste dhe Tiranën. Motra e vëllezër, punë mbar kongresit, e më lejoni që të mirpresim gjithë bashku kryetarin e partisë, kryeministrin Edi Rama.